Ministri i Mbrojtjes e Jug Maqedonci thot se Serbia mund të vazhdojë të jetë kërcënim për Kosovën e paralajmëron se sulmi 24 shtatorit në Banjsk mund të përsëritet. Serbia ka 48 baza operacionale për gjatë kufirit me Kosovën dhe vazhdon të ketë qasje hegemoniste ndaj fqinjve të saj. Vendi ynë nuk do të jetë kërcënim për askënd, por është i përgatitur të jetë miki të gjithëve. Duke vlerësuar policinë e Kosovës, ministri maqedonci tha se si rezultat i bashkëpunimit me partnerët, sulmi terrorist në Banjsk nuk pati sukses, duke shtuar se roli ndërkombëtarëve është e rëndësishëm për sigurinë e vendit, ndërsa komandanti i FSK-s Bashkimi Jashari u shpreh se kjo forcë nuk mund të arrijë nivel të lartë pa mbështetjen e vendeve aliate me trajnim ushtarake. I pranishëm në këtë aktivitet ambasadori amerikan në Kosovë theksoi se Shtetet Bashkuara të Amerikës janë të gatshme të mbështesin një forcë shumë etnike ushtarake për Kosovën. Gjermania dhe Turqia përmes ambasadorëve të tyre siguruan Kosovën se do të vazhdojnë të bashkëpunojnë dhe do të mbështesin që të jetë pjesë e NATO-s. Konferenca vjetore ndërkombëtare FKS dhe Partner 2023 u organizua nga Ministria e Mbrojtjes dhe Forcat e Sigurisë së Kosovës.